Marshi protestues nisi tek biblioteka kombëtare për të vazhduar përgjatë sheshit Zahir Pajaziti dhe për të ndalur tek sheshi Skënderbeu, pranë objektit të qeverisë. Protestuesit mbani në duar pankarta flamuj kombëtar, por edhe të shteteve mike të Kosovës. Motoja protestës opozitës ishte për shtet me sovranitet kundër qeverisë antikushtetuese. Broritjet e protestuesve u intensifikua në momentin kur parakaluan liderët e tri subjekteve opozitare dhe deputet të tjerë. I pari që mori fjallin ishte lideri i AK-s Ramusha Radinaj, tha se ditët e Mustafës dhe faqit po përfundojnë dhe se të njëjtit, po friksojnë ndërkombëtarët kundër opozitës. Këta tashti po shkojnë me i tut bashkim ndërkombëtare prej opozitës. Po gajnë vratë në panik të mishë, besa edhe të armishë, me i thonë se Kosova, armja Kosovës, është rrezikuar për opozitës. Po mishë të Kosovës, e din kush është Kosova, e din të vërtetën e Kosovës dhe e din që këta mashtrus nuk janë Kosova. Pra shkoni që të kemi kufi. Na fjëdojmë tyne, shkoni që të kemi shtetë me sovranitet. Pra sot po ju dojmë, shkoni se Kosova i ka kuptu hiret e juja, sot po ju dojmë shkoni se popli se doron mo. Po ka që jashpër në fjalim që edhe lidej nismës për Kosovën Fatmi Limaj, duke thënë se qeveria ka rënë qysh sot, a i kërkoj zgjedhje të lira. Ne sa ta se kanë kuptuar deri mbrëm, se qka kanë bërë, sot në kryqitetin e Kosovës, në sheshin në Nën Tereza e në prambusit Skënderbeut, ka ra qeveria Republikës Kosovës. Ne kërkojmë me njëherë zgjedhje të lira dhe të ndihen nga kjo krizë e thellë politike. Në momentin kur në skenë doli lideri vetëvendosjes, masa thërriste emrin e deputetit Albin Kurti. Ymeri tha se masiviteti i qytetarëve në protestën e opozitës tregon se pushteti nuk mbahet me dhunë, policia e shtypje. E nëse u mbetet pasuri, pasi që t'ja kemi konfiskuar atë që e kanë vjedhur dhe pasi që t'ja kanë falur buqishit e tashishit pasurinë e tyre, atëherë dhe t'i falin edhe Gjukanovishit. Po jo malet e Rugovës, jo Çakorin, as pas hajnën e as kullën, sepse këto janë majat e malit e Kosovës, janë pyjet dhe kullosat e Rugovës. Jo sot këtu e dëshmoni qartë se nuk dërojmë man. Ky masivitet popullor i tregon isës dhe hashimit se nuk mbahet pushteti me polici. Gjatë fjalimit të kriju të vetëvendosjes Visar Ymeri i pasuar nga deputetët e tjerë, situata filloi të eskaloj kur një grup protestuesish hodhën mjetët të forta në drejtim të qeverisë, fishek zjarre, pore dhe koktej molotovi duke ju vënë kështu flaka objektit të qeverisë. Shumica e protestuesve filluan të shpërndahen pasi Ymeri e shpalli të përfunduar protestën, derisa një grup protestuesish vazhdonin përleshjet me policinë në afërsi të objektit të qeverisë së Kosovës.